Zotri Arifi, faleminderit që pranuat ftesën për të folur për Media 60 në lidhje me krijimin e bordit të paqes, e që Kosova për herë të parë është njëra prej shteteve të para që ka nënshkruar marrëveshje për krijimin e këtij bordit të paqes. Si shihni ju dhe si e vlerësoni që Kosova është pjesë e kësaj iniciative fillimisht? Po, sa i përket aspektit të Kosovës, normalisht ka qenë për Kosovën është një privilegj me qenë aty ku është SBA-ja, por si vend i vogël kontributi jonë do të jetë shumë minimal në aspektet e tjera financiare e politike, por në aspektin e imazhit sa i përket Kosovës mund të ndikoj pozitivisht, por jo në suazat që ne po e mendojmë, sepse është një bord në pikat fillestare, ende s'ka një kornizë ligjore, ende nuk ka kornizë po themi ekonomike, ende nuk dihen shumë gjëra se si do të rrjedhin, por pavarësisht asaj, si Kosovë ftesa për të qenë pjesë e këtij bordi është një konsideratë e mirë për ne në raport me administratën Trump. Dhe kjo reflekton që administrata Trump me gjitha ndryshimet tektonike që po ndodhin në politikën globale tregon një qasje më pozitive ndaj Kosovës, apo po themi një kontinuitet të politikës amerikane në raport me ne. A do duhej që Kosova të bëhet kaq herët pjesë antare e kësaj bordi, apo ndoshta do duhej të priste pak? Mos është ngutë nëse flasim në këtë drejtim? Jo, parandaj e potencova që një vend i vogël është vështirë që të, po themi, ta anashkalojmë në iniciativë të tillë, edhe duke ditur, po themi, shtetësinë e kontestuar të Kosovës në disa aspekte, sidomos në aspektin e antarësimit në organizatat ndërkombëtare. Dhe kjo mendoj që logjika do ishte antarësimi po, por në heshtje, pra bënëm pak më shumë zhurmë sa që do duhet të bënim, duke llogaritur që vetëm 2 vendet të BE-s nga 27 janë bë antare kanë nënshkruar me njëherë, Hungaria dhe Bullgaria, vendet tjera ende hezitojnë. Prandaj mendoj që edhe nëse e kemi nënshkruar nuk ka gjë të keqe me qenë pjesë e një organizate që do ta ketë, po themi, në kornizën e saj paqen në një rajon të caktuar, po flasim gjithmonë për një rajon të caktuar, por mendoj që do duhet të ishim më të pazhonshëm, pra në mënyrë të qetë ta bënim pa ndonjë, po themi, marketing të madh diplomatik, sepse do duhet që të arrunim një balancë edhe mes vendeve tjera të BE-s. Kur po flasim, do duhet më pak marketing dhe të ruajmë balancën, mirë po ne dim shumë mirë që presidenti është personi i parë, përfaqësuesi i parë diplomatik i shtetit Kosovës. Mirë po duhet të ketë një lidhshmëri dhe koordinim të jashtëzakonshëm me ekzekutivin, në këtë rast Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Kryeministrinë. Ne kemi një qeveri në detyrë, mirë po me atë sa kemi parë nuk ka pasur koordinim rreth kësaj çështje. Mendoni që do duhet, duke qenë se kjo marrëveshje fillimisht do duhet të ratifikohet në Kuvendin e Kosovës posa të krijohet kjo? E vërtet, çdo iniciativë e tillë ndërkombëtare që kërkon sepse marrëveshjet ndërkombëtare dhe me kushtetutë kërkojnë ratifikim në Kuvend me 2/3. Normalisht që presidenti do duhej paraprakisht ta negocionte me qeverinë, sepse mos harrojmë çdo marrëveshje ndërkombëtare ka dhe implikime dhe përgjegjësi buxhetore, të cilën qeveria do duhet t'i ndajë ato mjete. Prandaj mendoj që në këtë aspekt mendoj që më shumë e ka bërë për marketing, prandaj thash marketing më shumë personal i presidentës me ungut me bot diçka, pa një koordinim më të thelluar, sidomos me qeverinë, sepse në fund të ditës edhe qeveria është një pjesë shumë e rëndësishme e ekzekutimit të buxhetit, por edhe të marrëveshjes, duke ditur që përfaqëson shumë. Të buxhetit, më fal që po ju ndërpres, të doja të bëjmë këtë. Kosova ka marrë një zotim nga ky bord, të ketë diku 1 miliard euro buxhet që do jap për këtë bord paqes. Mirë po, nëse flasim në vija të përgjithshme, Kosova ka totalin e 4 miliard buxhet për gjithë Kosovën. Tani, do të bie kjo në kundërshtim, duke qenë se është pikërisht ekzekutivi që i mbledh këto fonde. A mund të ketë mosmarrveshje dhe koordinim, pastaj posa të krijohen institucione dhe mund të ketë pastaj jo hapa të mirë karshi Kosovës në një obligim ndërkombëtar që ka ndërmarrë? Pikërisht kjo është këtë problematika mos koordinimit që mandej krijon çakordim total institucional dhe buxhetor. Normalisht që problemi është që kjo marrëveshje nënshkruar nuk ka transparencë. Prandaj ne nuk e dimë çfarë përgjegjësie kemi ne si shtet, sa do të paguajmë, ku janë aspekte ligjor, korniza, mungojnë shumë elemente thelbësore për ta kuptuar se për çka është dakorduar presidenti me thonë një po të madhe. Dhe kjo tani implikimi buxhetor është jashtëzakonisht shumë problematik, duke ditur që ne kemi krejt 4 miliard sipas parashikimeve të vitit 2025, dhe kjo është 1/3 e buxhetit, është problematike, por me siguri
nëse kalon në Kuvend dhe ratifikohet si marrëveshje ndërkombëtare, atëherë do të bëhet me kiste, sepse është e pamundur që ato mjetet të ipen për një herë, sepse nuk mundemi që po themi që t'i mbulojmë të gjitha projektet e duhura të tjera që janë në nivel vendi. Ju jeni profesor i marrëdhënieve ndërkombëtare dhe i njihni jashtëzakonisht shumë rëndësinë e diplomatike që mund të ketë një antarësim. Ju e cekët pak a shumë hapa që ka ndërmarrë Kosova karshi kësaj dhe marketingut po e quhen për antarësimin në Bordin e Paqes. Po çka përfiton konkretisht Kosova në arenën ndërkombëtare me antarësimin e saj në këtë bordë? Shikoj, kjo është ajo pse thash do duhet të bëjë një analizë më e thellë dhe pa zhurmë. Pra antarësimi do duhet gjithsesi të jetë aty sepse jemi pjesë e një koalicioni që u dhëhet SBA-ja, por njëkohësisht do të kuptuar ndryshimet tektonike që po ndodhin në politikën globale. Edhe kjo është pjesë e lojës së madhe të shahut, siç e quajnë shumica akademikëve në SBA. Prandaj mendoj që në këtë aspekt Kosova mund të përfitojë, por duhet të jetë shumë e kujdesshme se çfarë raporte, sepse të gjitha raportet e Kosovës, se si do ndërtohen në të ardhmen, do të mbaren ekskluzivisht raportet e SBA-s me BE-n, raportet e SBA-s me Rusinë dhe me Kinën në të ardhmen. Pra, gjithçka sillet rreth këtij rrethi. Pra Kosova është shumë e vogël për të përfituar diçka drejt për drejt, pra në mënyrë tërthorazi mund të përfitojnë, por kjo mvaret se si ndërtohen të gjitha raportet me SBA-n dhe të tjerat. Kjo është gjitha loja, prandaj thash që do duhet të shkoni më qetë dhe pa zhurmë. Pra edhe nëse bëhemi antar, mos bëjmë shumë zhurmë. Shikoni tash, të bëhemi sinqert, aty ka edhe shtete të cilat nuk e përfaqësojnë kulturën perëndimore. Pra shumica shteteve aty ka shtete që janë edhe tërësisht jo demokratike si Bellarusia. Pra duhet pasur në çfarë konteksti po hyjmë dhe çfarë përgjegjësie po marrim që ta kuptojmë se edhe ku do të shkojmë. Mendoj që edhe në SBA ka pikpyetje të mëdha për këtë bord sepse ka shumë paqartësi edhe nga vetë SBA-ja në kuptimin se si do të funksionojnë në të ardhmen. Ju e cekët që pikërisht shtetet kryesore të Bashkimit Evropian, siç është Franca, Gjermania, kemi edhe pse nuk është e pjesë më e Bashkimit Evropian, Britania e Madhe, janë skeptike rreth këtij bordi dhe Kosova e bëri një hap të tillë. A mund të ketë kjo pastaj pasoja për Kosovën karshi këtyre aleatëve? Duke qenë se ne aspirojmë të futemi në Bashkimin Evropian edhe pse nuk kemi të hapur asnjë kapitull për këtë, as ftesë për antarësim pastaj. Pasoja afatgjatë nuk besoj që mund të ketë, por esenca është çka po dojmë arrit. Pra logjika është, prandaj thash që gjithçka varet nga raportet SBA, BE dhe Britania. Është e vërtetë që vendet kyçe të BE-s nuk janë bë ende antar, sepse ato kanë dyshimet e veta në mënyrën se si është bërë, për çka është bërë dhe si do të zhvillohet, sepse ne po flasim për një bord që është bërë ekskluzivisht vetëm për një rajon. Pra shpesh disa njerëz po mendojnë që kjo mund ta zaventojë OKB-n, është e vështirë të zaventohet OKB-ja, të paktën jo në këto kondita, jo në këto korniza, sepse për të zaventuar OKB-ja duhet shumica e fuqive të mëdha të dakordohen për një ndryshim të tillë. Ne e dimë që Rusia dhe Kina nuk janë pjesë e këtij bordi, edhe pse janë ftu, por edhe nëse bëhen pjesë e këtij bordi, ai bord e ka vetëm një detyrë specifike çështjen e gazës, pa rimëkëmbjen e gazës. Pra mos ta ndryshojna botkuptimin e një bordi, prandaj edhe ka shumë paragjykime rreth këtij bordi pikërisht nga Britania, që është një aleat strategjik i SBA-ve apo ka qenë, dhe mandej Franca, Gjermania dhe Italia. Pra këto janë vendet kyçe të BE-s. Pa këto katër vende nuk mund të lëviz asgjë në kontinentin e Evropës. Po, e përmendit OKB-n, a mos ndoshta presidenti Osmani pikërisht për të pasur më afër Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe politikën e Donald Trumpit, ndoshta mund ta ketë menduar sipas jush, a mund ta ketë menduar apo jo antarësimin në OKB dhe antarësimin përmes Bordit të Paqes, do të ta ketë një përkraje më shumë duke pasur parasysh se në OKB, siç e cekët, kemi Kinën dhe Rusinë që kanë vetët e tyre karshi Kosovës. A mund të ketë kjo një lëvizje e Vjosa Osmanit në mënyrë që Kosova në momenti kur aplikon për antarësim në OKB me Komitetat Flota si shtet, të ketë një përkrahje më të fuqishme që SBA-ja të luajë rolin e saj karshi dy superfuqive siç është Rusia dhe Kina. E vërtet, ka ndryshuar shumë çka dhe gjithçka në politikën globale. Kosova mund të merr njohje më shumë pikërisht për shkak të influencës amerikane, siç ndodhi rasti me Serin, pra ndryshimet politike vijnë edhe rezultate të ndryshme. Kjo është pozitive. Pra normalisht si president e ka menduar edhe këtë aspekt, por në OKB pavarësisht se njohjen e mund t'i marrim, pa e kalu Këshillin e Sigurimit, pa e marrë dritën e gjelbërt, nuk mund të bëhemi antar të OKB-s dhe kjo është ajo pika më problematike që ne e kemi dhe do ta kemi edhe në të ardhmen derisa nuk ka një
ndryshim thelbësor në disa politika globale. Por si do të qoftë, mendoj që kjo mund të na ndihmojë të marrim ca njohje të vogla e që të na ndihmojnë ndoshta për organizata tjera ku ne kemi nevojë, sidomos për BE-n, edhe natën aty është synimi ynë kryesor, por kjo sa do të arrijmë atë, kjo është mbaret thash nga ne nuk mbaret shumë, sa mbaret nga SBA-ja dhe BE-ja se çfarë raporte ndërtojnë. Nëse SBA-ja ndërton raportin bizotruse, çfarë po dëshiron me i bë zotit Trump, atëherë mund të ketë lëvizje pozitive në këtë aspekt, sepse do ta bëjnë për shkak të nevojës që kërkon SBA-ja. Por si do ndodh dhe ku do ndodh kjo mbetet për tu parë. Nuk mundëm pa ta bërë një pyetje jashtë kësaj bordit paqes. Ju e cekët Bashkimin Evropian, po e cekëm gjeopolitikën që ka filluar të ndryshojë këto vite pikërisht me ardhjen e Trumpit në shtëpinë e bardhë. Apo shpërbëhet Bashkimi Evropian, po e bëjnë ndoshta një pyetje shumë hipotetike, derisa Kosova aspiron të futet në Bashkimin Evropian, një po ne po shohim mënyra se si po ecë tashmë politika ndërkombëtare dhe se si po lëvizin ujërat sa i përket shteteve të qoftë kryesore të Bashkimit Evropian, por edhe karshi luftrave dhe konflikteve që ndodhen qoftë në Ukrainë apo edhe tani kërcënime për Iranin dhe Izraelin. E vërtet, BE-ja nuk është e përgatitur për ndryshime të mëdha gjeopolitike që kanë ndodhur në skenën globale. BE-ja ka edhe problemin e brendshëm i cili ka qenë vendimarrja shumë niveleshe, që ndoshta ka qenë për një kohë shumë adekuat, por në rrethana të reja ku kërkohet që të veprohet me shpejtësi të dritës dhe BE-ja e merr vendimet me hapa të breshkës, kjo është problematike për të mbijetuar në një kaos, një anarki, po themi, të strukturuar, dhe kjo do ta sfidoj BE-n jashtëzakonisht shumë nëse nuk ka një ndryshim më të madh nga brenda vendimarrjes politike në BE. Kjo pritet për të parë se si do të ndryshojë. Debati në debati në BE është duke shkuar andej që duhen ndryshime radikale brenda BE-s në vendimarrje për të përshtatur me rrethanat e reja, a do të mbijetoj, kjo është një pikpyetje shumë e madhe. Shumica lumtimeve që po vjen BE po mendojnë që mund të vijë një trumpizëm i ri brenda vendeve të BE-s që do ta dëmtojë realisht BE-n. A do të mbijetoj vendet e fuqishme, a do të mbijetojnë kësaj rrymë që po e ndryshon, po e gryn BE-n nga brenda, kjo është një pikpyetje shumë e madhe. Parashikrimet nuk janë pozitive, por kjo varet nga vendimarrja e vendeve kyçe, pra Francë, Itali dhe Gjermani. Nëse kanë vullnet këto tri vende me ndryshu vendimarrjen që me bë me shumicë të votave, jo me pakicë, siç është këtë rast ku një votë e Çipros ta ndryshon komplet politikën në raport me Kosovën, atëherë realisht Bashkimi Evropian nuk mund të mbijetojë problematikave më të mëdha, siç është rasti i Ukrainës, lidhjes së mesme, apo edhe problemeve tjera që mund të jenë në kufit e Bashkimit Evropian. Zotëri Arifi, shumë faleminderit që pranuat. Ishte kënaqësi.